Zonja e zotëri, mirëmbrëma, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Një ish punonjëse e policisë mori pjesë në grabitjen e 5.7 milion eurove në Rinas. Bici quhet 31 vjeçaria që dyshohet se dogji një makinë bathore për të shpërqendruar policin pas grabitjes dhe më pas transportoi parat për t'i fshehur. Rrezullohet transferimi parave të bankave drejt Vjenës. Vendimi është marrë pas grabitjes në Rinas që tregoi pasigurinë e lëvizjes së parave jashtë Shqipërisë. Problem mbetet valuta e shumtë në qarkullim dhe mundësitë e pakta për të investuar. Opozita përgatitet të izolojë Tiranën të njëjtën pasdite duke bllokuar rrugët kombëtare në veri dhe jug të vendit. Mbështetësit e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim do të grumbullohen në pikat kyçe të akseve kombëtare në Tiranë, Durrës, Milot, Elbasan dhe Fier. Rama mbledh kryesinë e Partisë Socialiste për të konfirmuar edhe një herë vendosmërinë se në 30 qershor do të ketë zgjedhje. Socialistët po diskutojnë përgatitjet për procesin e votimit pavarësisht paralajmërimit të opozitës për bllokim të procesit ditën e zgjedhjeve. Në vijim të kësaj hapësire informative do të jemi në komunikim të drejtë për temat dhe çështjet kryesore të aktualitetit me gazetarët Marcela Karapanço dhe Julian Kasapi. Një erë e re pritet fryjë në Bashkimin Evropian nëse Manfred Weber, lideri i Partisë Popullore Evropiane, fiton garën për president të Komisionit Evropian. Në platformën e Weber nuk përmendet zgjerimi me Ballkanin Perëndimor. Mes prioriteteve bie në sy ndërprerja e bisedimeve të antarësimit me Turqinë. Kim Jong-un u prit me nderime në Vladivostok, ku të njëjtën do të zhvillojë takimin e tij të parë me presidentin rus Vladimir Putin. Kremlini thotë se në fokus do të jetë programi bërthamor, por sipas analistëve, Kim kërkon mbështetjen e Putin pas dështimit të bisedimeve me Trump. Sot luhet derbi i Manchesterit, dueli vendimtar për fatin e titullit kampion në Premier Ligën angleze. Manchester United është skuadra e vetme në letër që mund të ndalë Cityn, jo vetëm për të hequr titullin, por edhe për të ruajtur një vend në Championsin e sezonit të ardhshëm. Një 31 vjeçare e identifikuar si Bici nga policia dyshohet të ketë qenë pjesë e bandës së grabitësve që vodhën 5.7 milion euro në Rinas. Burimet policisë thanë për A2 CNN se Bici u përdor për t'i vënë flakën një makine në bathore për të shpërqendruar policinë dhe më pas kreu transportin e parave nga të cilat nuk ka asnjë gjurmë. Kjo është ish efektivja e policisë e Bici, e cila dyshohet se ka marrë pjesë në grabitjen e 9 prillit në pistën e Rinasit. 31 vjeçaria dyshohet se ka pasur rol të rëndësishëm, pasi është personi që ka djegur makinën në bathore, e cila shpërqendroi dhe aksionin e policisë. Nga ana tjetër, hetuesit saktësojnë se ajo mund të jetë personi që ka bërë dhe lëvizjen e parave. Për ndalimin e saj është duke u zhvilluar një aksion në Tiranë. 31 vjeçaria në bazë të informacioneve të mbledhura dyshohet se është njohje e vjetër e Admir Murataj dhe grupit të tij. Ish efektivja dyshohet se ka marrë pjesë dhe në grabitjen e 9 shkurtit të vitit 2017, ku në rrugën e Rinasit u grabitën rreth 3.8 milion euro. Edhe në këtë ngjarje ajo dyshohet të ketë bërë transportin e parave pasi është kryer grabitja. 2 persona nga Kosova që dyshohet se kanë marrë pjesë aktive në grabitjen e Rinasit janë shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare. Të dhënat e tyre u zbuluan gjatë dëshmisë së dhënë nga i arrestuari Alkon Bengasi, kushëri me vëllezërit Clemente Eldi Çala. Bengasi tha para hetuesve se 2 kushërinjt i kishin kërkuar të shkonin në Kavaj për të marrë furgonat. Sipas dëshmisë së dhënë, Bengasi së bashku me vëllezërit Çala kishin ndaluar tek shkëmbi i Kavajës në një nga restorantet në plazh. Aty ai kishte parë 47 vjeçarin Admir Murataj dhe 2 persona të tjerë, njëri prej tyre njihej si Daja nga Kosova, ndërsa tjetri Tani. Pas marrjes së furgonave, Bengasi gjithashtu ka pranuar se ka modifikuar të 2 mjetet e markës Chevrolet. Më pas ai ka dëshmuar se rreth një muaj para grabitjes, furgonit i janë bërë teste në zhvendosjen e bloqeve të betonit, e për këtë i u vendos shina e trenit. Nga ana tjetër, grupi hetimor dyshon se para ngjarjes grabitësit kanë bërë prova për mënyrën se si do të hiqnin zinxhirin nga porta e emergjencës
por dhe fotografuar llojin e drynit pikërisht në derën që u bë e mundur hyrja. Deri më tani policia nuk ka dhënë një version zyrtar të ngjarjes apo numrin e personave të përfshirë e shpallur në kërkim. Kolegu Julian Kasapi raportoi sot gjatë ditës për emrin e antares së përfshirë në grabitjen e Rinasit. Kolegun do ta kem në një lidhje të drejtë për të marrë dhe për të mësuar më shumë detaje. Julian, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, çfarë roli luajti ish efektivja 31 vjeçare në grabitje dhe si u bë ajo pjesë e saj? Pikërisht Arlind, 31 vjeçaria, identifikuar tashmë si Elona Bici, ish efektive e patrullës së përgjithshme në komisariatin numër 6 në kombinat, ka pasur një rol kyç në grupin e grabitësve, numri të cilëve vijon ende të rritet. Të paktën nga informacionet më të fundit bëhet fjalë për të paktën 17 persona të cilët mund të kenë marrë pjesë si ndihmësa, si vëzhgues, por edhe si persona aktiv të cilët kanë kryer grabitjen brenda perimetrit të sigurisë në aeroportin e Rinasit. Për sa i përket 31 vjeçares Bici, ajo dyshohej ka qenë faktikisht gjithmonë në vëzhgim nga ana e policisë deri në vitin 2018 kur ajo dha dorëheqjen. Sipas informacioneve më të fundit që na mbri nga policia, bëhet fjalë se Elona Bici, 31 vjeçaria me banim në Tiranë, ish efektive e patrullës së përgjithshme, ka dhënë dorëheqjen në vitin 2018 nga radhët e policisë. Deri në atë kohë asgjë nuk kishte faktuar për sa i përket përfshirjes së saj në grabitje, por në vitin 2017 policia kishte dyshime se ajo kishte bërë të mundur transportin e parave të rreth 3.8 milion eurove. Ende nuk dihet se ku kanë shkuar këto para, por ka pasur dyshime se të gjitha paratë të cilat grabiteshin nga banda e Admir Muratajt shkonin në drejtim të Belgjikës. Ky ka qenë një informacion paraprak që qarkullonte mes policisë, por dhe organeve të prokurorisë, por ende nuk është faktuar. Pra nuk është faktuar asnjëherë. Derisa mbritëm në grabitjen më të fundit ku Elona Bici dyshohet se është dhe personi i cili ka bërë të mundur djegjen e njërit prej automjeteve i cili shërbeu si karrem për të shpërqendruar ndjekjen e policisë, automjet i cili u gjeti djegur i shkërmbuar në zonën e Bathores në Kavës, ndërkohë që grabitësit ishin futur rreth 2 kilometra larg vendngjarjes ku ndodhi dhe shkëmbimi i zjarrit në fshatin Dritas, në tunelet e fshatit Dritas, aty ku dogjën automjetin dhe më pas dyshohet se janë takuar sërish me ish efektiven dhe ajo ka bërë të mundur transportin e parave, pra ka lëvizur parat, ende nuk dihet se ku mund të jenë fshehur këto para, ndërkohë që grabitësit kanë arritur të largohen me automjetet të tjera. Ndërkohë, Juli, flasim pak dhe për Alkon Bengasin që së fundmi ka dhënë dëshminë e tij, deklaratat e tij në grupin e timor në polici. Ato kanë rezultuar të vlefshme sa i takon hetimeve të deri tanishme, po ndërkohë zyrtarisht Alkon Bengasi çfarë statusi ka në raport me autoritetet dhe këtë ngjarje? Duar i drejtësisë dhe do të bashkëpunoj me drejtësinë, por në të vërtetë nuk është kështu. 33 vjeçari është arrestuar ditën e premte, është një nga të arrestuarit e parë të cilët ranë prangat e policisë në Elbasan dhe më pas në pranitë një avokati kryesisht, forcat e policisë, por dhe hetuesit e prokurorisë së krimeve të rënda kanë marrë dëshminë Alkon Bengasit, i cili ka treguar se fillimisht nuk ka pasur dieni për grabitjen ose për operacionin që do të kryej nga banda e Klement Çalës, vëllai i tij Eldi Çala, por dhe Admir Muratajt, deri në momentin kur ai është kontaktuar nga dy vëllezërit të cilët faktikisht i ka dhe kushërinë që të shkonin në Kavaj për të marrë njërin nga furgonat i cili më pas rezultoi se ishte furgoni i loguar si hetimi tatimor. Gjatë rrugës për në Kavaj ata kanë ndaluar në një nga plazhet e shkëmbit të Kavajs në një restorant aty, sipas Bengasit aty ai ka parë Admir Murataj, 47 vjeçarin i cili mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit me armëzjarri me policinë, por dhe dy persona të tjerë të cilët dyshohen se janë kosovar. Sipas tij, gjatë bisedës që ai ka pasur, njëri prej tyre thritej nga Admir Murataj si daja i Kosovës, ndërsa personi tjetër tani. Faktikisht Arlind, nëse më lejon, kjo tregon në një farë mënyre dhe lidhjen që këta dy persona, pra dy persona të dyshuar nga Kosova kanë dhe me Klement Çalën. Kujtojmë që në vitin 2015, pas arrestimit të Klement Çalës, atij u gjetën dokumenta të falsifikuara, një kartë identiteti kosovare,
por dhe një pasaport kosovare. Pra, janë pikërisht këta dy persona, pra Daja nga Kosova dhe Tani i cili dyshohet sërish se shtetas kosovar, të cilët dyshohet se kanë ndihmuar Klement Çalës me identitetin e rem, por nga ana tjetër hetuesit kanë dyshime të forta se këta dy persona nga Kosova kanë ndihmuar dhe në grabitjen e vitit 2016 atë të Alex Pepës, i cili arriti të futej në brendësi të perimetrit të sigurisë së aeroportit të Rinasit dhe prej aty të merrte 1 milion euro. Të paktën është e vërtetuar se automjeti i cili u përdor nga Alex Pepa kishte mbritur nga Kosova, pra ishte një automjet i trafikuar nga Kosova dhe dyshohet se janë pikërisht këta dy persona nga Kosova të cilët kanë ndihmuar sërish Admir Murataj në mënyrë që të bënte dhe goditjen e fundit ku morën rreth 5.7 milion euro. Dhe për të bërë një përmbledhje të fundit, Arlind, do doja t'i rikthesha dhe hetimit të policisë. Faktikisht është për të përshëndetur deri në këto momente arrestimit paktën disa personave, por nga ana tjetër kujtojmë që Admir Murataj, ashtu dhe Klement Çala kanë qenë persona të cilët jetonin pikërisht në Tiranë. Admir Murataj në zonën e rrugës së Elbasanit, ndërkohë që Klement Çala, sipas dëshmisë Alkon Bengasit, kishte marrë një shtëpi me qera në zonën e liçenit artificial. Faktikisht ka edhe një sektor të personave të shpallur në kërkim në drejtorinë e përgjithshme të policisë, por edhe në drejtorinë e policisë së Tiranës, të cilët duhet të japin informacione për këta persona të shpallur në kërkim, por me sa duket Admir Murataj dhe Klement Çala, si dy nga organizatorët apo dhe ideatorët e kësaj supergrabitje, policia nuk ka pasur asnjë informacion. Unë të falenderoj, ishim me kolegun Julian Kasapi për informacionet dhe pasqyrën e fundit të paktën e informacioneve të deri tanishme për ngjarjen e rëndë të Rinasit. Ne ndërkohë do të flasim për të tjera detaje që kanë lidhje me këtë ngjarje, pasi sot gjykata për krime të rënda mbylli në qeli 3 të tjerë nga të arrestuarit e deri tanishëm për grabitjen e miliona eurove në Rinas. Prokurorët e mbështetën akuzën në deklarimet e bashkëpunëtorit të drejtësisë Alkon Bengasi, ndërsa zbuluan disa përgjigje telefonike që lidhin Klement Çalën me grabitjen. Gjykata për krimet e rënda izoloi në paraburgim 3 persona të tjerë të akuzuar për grabitjen e gati 5.7 milion eurove në Rinas. Për shkak të sekretit hetimor, seanca për Oltjan Veselin, Sajmir Çelën dhe Renaldo Sulën u zhvillua me dyert të mbyllura. Burimet të A2CNN konfirmuan se prokuroria bazoi akuzën kryesisht në dëshminë e Alkon Bengasit, të arrestuarit të parë për grabitjen, i cili pranoi të bashkëpunojë me drejtësinë. Punojësi i servisit që modifikoi furgonin me mbishkrimin hetimit tatimor, u zbërthye para prokurorëve duke rrëfyer organizimin e grabitjes dhe personat e përfshirë në të. Prokurorët kanë përdorur si provë kundër 3 të dyshuarve edhe disa përgjigje telefonike. Në një prej tyre të realizuar pak orë pas grabitjes, kunata e Klement Çalës, të dyshuarit si organizator të ngjarjes, i shprehte shqetësim një familjari se i vrari në Rinas gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë mund të ishte Klement Çala. Në sallën e gjyqit, 3 të arrestuarit kanë pretenduar se nuk kanë asnjë lidhje me grabitjen e miliona eurove në Rinas. Jashtë saj, avokatët nuk pranuan të japin komente. Gjykata mori një vendim që mos publikojmë asnjë veprim që është kryer dashurisë. Çfarë kishte Oltjan Veseli në grabitjen e 9 prillit avokat? Do flasim më vonë. Në ditët në vijim, tek krimet e rënda, pritet të dalë për më sigurie i arrestuari i 5 për ngjarjen Elton Pikli. Roli i secilit prej të arrestuarve në grabitjen e 9 prillit në Rinas, të paktën për policinë, është i qartë tashmë. Rrëfimi Alkon Bengasit i ka dhënë hetuesve një panoramë më të qartë mbi dinamikën e ngjarjes. A2CNN risill të përmbledhur detyrat që u ishin ngarkuar secilit prej banditëve. 2 organizatorët sipas gjitha gjasave janë profesionistët e grabitjeve me armë, Admir Murataj dhe Klement Çala. Grupit që përgatiti, organizoi dhe realizoi këtë supergrabitje. Nga 8 persona të identifikuar tashmë me emër dhe mbiemër, 5 prej tyre janë arrestuar. Një është vrarë që është Admir Murataj, ndërsa 2 vëllezërit Klement dhe Eldi Çala janë shpallur në kërkim, por cilët kanë qenë rolet e secilit prej të identifikuarve në këtë ngjarje. Viktima Admir Murataj, i veshur me këmishë të bardhë, siç shikohet edhe nga pamjet, është nga më aktivët e grupit. I dyshuari si organizatori kryesor, ai nuk nguron të lidhë vetë bllokun e betonit për t'i hapur rrugën furgonit për të futur në pistën e aeroportit. Edhe pranë avionit ku u krye grabitja, ai është mjaft aktiv. Murataj mund të quhet ndryshe edhe specialisti i organizimit të grabitjeve dhe zhdukjes pa lënë gjurmë.
aktivitet të cilin e ka nisur që në Greqi me grabitjet e kryera në shtetin Elen, më pas aratisin nga burgu i Trikallës në mars të vitit 2013 dhe për 6 vite me radhë në kërkim, organizoi të paktën 4 grabitje në Shqipëri. Klement Çala, i dyshuar si krau i djathtë i Admirit, ka shoqëruar në çdo moment atë para, gjatë dhe pas grabitjes derisa Murata i mbeti i vrarë. Rol aktiv në grabitje dyshohet se ka patur edhe vëllai i Klementit, Eldi Çala, ndërsa të dy vëllezërit, që dyshohet që kanë qenë pjesë e grupit që janë futur në aeroportin e Rinasit, janë shpallur në kërkim. Nga personat arrestuar, Alkond Brengasi, i afërmi i Klement Çalës, rezulton të ketë modifikuar furgonin me logon hetimi tatimor në servisin e vëllezërve Çala në Elbasan. Madje mund të quhet që është i vetmi nga grupi që ka lënë gjurmët e gishtave brenda furgonit dhe që çoi policinë në arrestimin e tij dhe identifikimin më pas të personave të tjerë. Dy të arrestuarit e tjerë, Oltion Veseli dhe Elton Pikuli, dyshohet se kanë patur rol aktiv gjatë grabitjes, ndërsa dy të arrestuarit e fundit deri më tani, Renaldo Sula dhe Sajmir Çela, dyshohet se ka patur rol mbështetës për të larguar grupin pas grabitjes. Sipas burimeve pranë grupit të hetimit të kësaj ngjarje, grupit të grabitësve i mungojnë të paktën edhe 3 persona të tjerë. I pari është një që ka djegur furgonin në Bathore për të keq orientuar policinë pas grabitjes dhe që dyshohet se është një femër, efektive policie me inicialet e Bici, ndërsa 2 të tjerë dyshohet se mund të jenë nga Kosova dhe që kanë patur rol aktiv në këtë grabitje. Sistemi bankar ka reflektuar pas grabitjes së Rinasit. Bankat kanë pezulluar transferimin e parave drejt Vjenës, por kryetari i shoqatës së bankave Silvio Pedraci thotë se në qarkullim ka shumë valutë dhe mundësitë për të investuar janë të pakta. Bankat nuk kanë më mundësi të transportojnë para jashtë vendit. Pas grabitjes në Rinas, kompanitë ajrore kanë vendosur të pezullojnë transfertat kesh nga Tirana drejt Vjenës. Kjo ka krijuar një ngërç, por megjithatë bankat kanë rifilluar të pranojnë valutë të huaj, pas një ndalimi pas grabitjes që çoi edhe në rënien e euros në kursin e këmbimit. Kur u informuam se kompania ajrore ndaloi shërbimin për transportin e parave, u gjendëm të zhveshur, sepse alternativa tjetër për arsye teknike ishte ndaluar. Për momentin transporti i parave jashtë është ende i pamundur, mundësia e vetme teknikisht është të bëjmë dërgesa përmes automjeteve të blinduara drejt ndoshta Kosovës apo Greqisë, por nuk është kaq e lehtë. Megjithatë jam besim plot se kompania ajrore do të rinisë shërbimin kur të ndihet e sigurt në aeroport. Kryetari i shoqatës së bankave të Shqipërisë, Silvio Pedraci, kërkon një vëmendje më të madhe nga autoritetet në rritjen e sigurisë së transfertave, teksa vlerëson vendosjen e ushtrisë në perimetrin e aeroportit, por sipas bankave, nevojiten masa të tjera të shpejta dhe efektive. Problemi qëndron tek siguria gjatë rrugës për në aeroport dhe brenda aeroportit. Ajo që më kërkojnë dhe jemi të gatshëm është të vëmë në zbatim masat e marra në letër. Marrim shembullin e automjeteve të blinduara. Shumë prej tyre nuk i përmbushin kriteret dhe bankat duhet të refuzojnë të dorëzojnë parat. Pastaj siguria e aeroportit është diçka krejt tjetër. Sipas bankave, nevoja për të transportuar para jashtë vendit lind për shkak të një tepritse të euros në treg, që vjen nga remitancat, kredit nga institucionet ndërkombëtare, turizmi dhe kanalet informale. Një pjesë e parave shkojnë drejt bankave mëm, ndërsa pjesa më e madhe investohen në bono dhe obligacione qeveritare, aksione dhe hua në kompani të huaja. Në masat të rrepta siguri është zhvilluar paraditën e kësaj të mërkure në gjykatën e Shkodrës, seanca gjyqësore për ekstradimin e Ilir Bajrit drejt Italis. Ai u arrestuar në shtator të vitit kaluar si pjesë e bandës së Bajrave, të dyshuar si grup i strukturuar kriminal. Gjykata e Bolonjës e ka dënuar Ilir Bajrin në vitin 2009 me 5 vite e 6 muaj burgim për akuzat e trafikut narkotikëve dhe shfrytëzimit të prostitucionit. Seanca në gjykatën e Shkodrës dështoi pasi nuk u paraqit avokati i tij mbrojtës. Policia italiane arrestoi një çift shqiptarësh për trafik ndërkombëtar të drogës, 33 vjeçari rezident në Vareze dhe 22 vjeçaria banuese në Shqipëri, po trafikonin me makinën e tyre 19 kg kokainë nga Zvicra për në Itali. Ata e kishin ndarë sasinë e drogës në 17 pako dhe e kishin fshehur në një pjesë të modifikuar të automjetit. Kokaina sekuestruar kapte vlerën e 2 milion eurove.
Opozita e bashkuar nis të njëjtën protestat rajonale duke bllokuar akset kombëtare. Ishte pikërisht mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike e cila vendosi për shkallëzimin e aksionit opozitar. Pas ditën e së njëjtës, përfaqësues dhe mbështetës të opozitës do të organizojnë tubime në 5 qytete të vendit. Në kryeqytet do të bllokohet rreth rrotullimi Shqiponjës, ndërsa në Elbasan ai i Bradasheshit. Bllokimet e akseve rrugore do të ketë edhe në Durrës, Milot dhe Fier. Para ditën e së njëjtës, të rinjtë e Forumit Rinor Demokrat do të organizojnë një protestë simbolike në sheshin përballë Kuvendit të Shqipërisë, i cili do të zhvillojë seancën e radhës parlamentare. Strategjia që do të ndiqet në vijim nga opozita vjen pas vendimit për të bojkotuar procesin zgjedhor të lokaleve të 30 qershorit, pa u siguruar më parë kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme, thot Partia Demokratike. Kryeministri Edi Rama ka thirrur sot pasdite mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste, ku fokus do të jetë procesi zgjedhor i vendoreve të 30 qershorit dhe reforma zgjedhore. Për këtë të fundit, socialistët kanë gjetur dakordsinë edhe me opozitarët e rinj në parlament. Burime i thanë aty CNN se Komisioni i Reformës Zgjedhore do të kurret nga 18 në 10 antar, ku nga Partia Socialiste do të jenë Damian Gjiknuri, Blerina Gjylameti, Klotilda Ferhati, Alket Hyseni dhe Bashkim Fino, ndërsa grupi parlamentar demokrat do të përbëhet nga Rudina Ditari, e cila duket se është penduar në fakt dhe nuk ka pranuar të jetë pjesë e këtij komisioni. Emrat që do të përfaqësojnë grupin parlamentar të Partisë Demokratike do të jenë Korab Lita si bashkryetar, Myslim Murizi dhe Andi Përmeti, ndërkohë nga të pavarurit në parlament do të jenë Nimet Musaj dhe Ralf Gjoni. Mirë, si që njoftuam pak më herët, Edi Rama ka mbledhur këtë pasdite kryesinë e Partisë Socialiste. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Marcela Karapanço. Marcela, mirëmbrëma, përshëndes. Atëherë, opozita po kërcënon për bojkotin e zgjedhjeve dhe po i përmbahet në fakt një planit protestave dhe të aksionit opozitar, po ndërkohë sipas kokës së saj po përdor zhargonin këtu, po vazhdon dhe Partia Socialiste pra drejt zgjedhjeve. Edi Rama ka mbledhur kryesinë, siç e njoftuam, çfarë porosish po u jep ai socialistëve në këtë mbledhje? Sigurisht zgjedhjet e 30 qershorit janë në fokusi, por edhe reformat zgjedhore. Deri më tani vijon më shumë se 60 minuta mbledhja e kryesisë, ku çështjet procedurale kanë marrë vëmendjen më të madhe deri në këtë çast. Bëhet fjalë në fakt edhe për programimet që do të bëhen për Asamblenë e Partisë Socialiste, e cila do të parapri fillimin e majit. 2 data janë të mundshme, data 3 ose data 10, ndërkohë që ne jemi mësuar që Asambletë e Partisë Socialiste të shohin për gjatë të shtunave, nëse llogaritet 11, do të jetë dita e shtunë që përkon edhe me protestën, ndaj data 10 dhe data 3 maj janë datat ku përfitet dhe pritet të merret një vendim për sa i përket mbajtjes së Asamblesë Partisë Socialiste, ku sigurisht do të jenë vendime të rëndësishme që do të merren. Një prej tyre ne kemi mësuar se do tjetë pikërisht edhe shpallja e kandidaturave për kryetarët e bashkive zyrtarisht. Kongresi i Partisë Socialiste shpalli vetëm disa prej emrave, shumë të tjerë ne kemi bërë publik përmes burimeve tona në A2 CNN, ndërkohë që ata që do të shpallen publikisht do të jenë pritet të jenë pikërisht në Asamblen, por vendet do të jenë vakante në parlament, do të cilin një rikonfigurim pasi ka rreth 10 deputet të Partisë Socialiste, të cilët të pritet të lënë mandatin për të kandiduar në krye të bashkive dhe me opozitën atë reale që është edhe Partia Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim, opozita më politike jashtë duket se do të jenë më të favorizuar, ndaj do të nxitojnë socialistët të lëshojnë mandatin e deputetit për të kandiduar për bashkitë dhe qarqet që ata përfaqësojnë. Këto dhe të tjera sigurisht po diskutohen dhe ne do të jemi në pritje edhe të vendimarrjes finale që do të sjellë kryesia e sotme e Partisë Socialiste. Gjatë gjithë kësaj kohe ke ndjekur qëndrimet apo deklaratat e eksponentëve kryesor në kryesinë apo në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Në mbledhjen për cilën po flasim, a mendon se ka një emër apo një individ që mund të shtrojë të paktën mundësinë e uljes në tryezë me opozitën dhe reflektim, le ta quajmë kështu, për kërkesat e opozitës për zgjidhjen e krizës politike, apo socialistët do të vazhdojnë duke parë përpara vetëm drejt datës 30 qershor?
Nëse përmendim emrin e Taulan Ballës, apo të Erion Braçes, apo të Erion Veliajt, apo të tjerë eksponentëve të Partisë Socialiste, të cilët janë edhe antar njëkohërazi të kryesisë Partisë Socialiste, duket se nuk ka parashtrime të tilla për sa kohë neve qëndrimet e tyre i kemi parë. Zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor, datë dekretuar me një konsultim, nëse e kthejmë në vëmendje, në nëntorin e vitit të kaluar me krerët e grupeve parlamentare në presidencë me presidentin Ilir Meta. Pra data është dakurcuar, ka pasur aso kohë një debat nëse do të ishte 23 qershori apo 30 qershori, dhe ky i fundit ka dominuar në vendimarrjen që është marrë pikërisht edhe në konsultim me krerët e grupeve parlamentare dhe presidentin e Republikës Ilir Meta. Andaj kjo do të jetë data që pritet të respektojnë socialistët si datë për të kërkuar votën nga zgjedhësit e tyre në vendoret e këtij viti. Nga ana tjetër, nëse sjellim në retrospektiv dhe sikurse thatë dhe unë kam ndjekur për gjatë gjithë kohës zhvillimet që vijnë nga Kampi Roz, zoti Rama ka pasur një deklaratë të vetmen, nëse e sjellim ndërmend në Kongres, ku ka thënë dhe shprehur për zgjedhje të parakoshme. Ka qenë një ofertë e cila ka ardhur me një kusht, që Partia Demokratike apo Lëvizja Socialiste për Integrim së bashku të fitojnë më shumë se sa një bashki se Partia Socialiste në zgjedhjet e 30 qershorit. Atëherë zgjedhjet do të jenë të parakoshme, do të kemi një qeveri e cila do të përshpejtojë këtë proces dhe do ta çojë vendin në vjesht në zgjedhjet parakoshme. Por ka qenë vetëm kjo deklarata e vetme që ka ardhur për zgjedhje të parakoshme apo ndryshim të datës së zgjedhjes, dhe menjëherë është reflektuar në zinxhirin e eksponentëve të tjerë më poshtë zoti Rama të Selis Roz. Nga ana tjetër, nuk kanë kaluar shumë ditë nga kjo deklaratë e zotit Rama, kur në parlament në fakt bëri një tjetër deklaratë. Zgjedhjet do të bëhen më 30 qershor dhe nuk ka asnjë ndryshim plani. Ne nuk na bëni qeder, a nuk na bëni as nder, ka thënë zoti Rama, hajdeni në zgjedhje pasi dëmin ja bëni vetes tuaj. Rështuar këtu edhe ardhjen e zyrtarit të lartë amerikan Arlind, zotit Palmer, i cili nuk erdhi në Tiranë me një platformë, por për të zgjidhur duhet një dialog mes palëve. Zgjidhja duhet të jetë pikërisht mes palëve politike në Shqipëri, duke lënë të nënkuptohet se vëmendja nuk është tek këto zgjedhje lokale, por edhe të tjerë eksponentë, si nga Bashkimi Evropian, Christian Danielson, apo të tjerë eksponentë të cilët pritet të vinë në javët e ardhshme në Tiranë, sidomos për krizën politike, duket se e kanë bërë më të sigurt të qëndrim të zotit Rama se nuk do të ketë luajtje as 1 centimetër nga qëndrimi i tij, se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, dhe këtë me siguri është duke diskutuar edhe në kryesinë e Partisë Socialiste, informacione për të cilat ne do të kemi me më shumë detaje vetëm pas pak. Ndërkohë, përpara se të ndahemi, Marcela, ne folëm dhe pak më herët në këtë hapësirë informative. Nesër në seancën parlamentare do të votohet për disa ndryshime në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Duket në fakt si një teknikalitet, po çfarë synojnë ato, përse bëhen? Më shumë se sa teknikalitet, është një procedurë që dy partitë e mëdha vetëm nuk e kanë marrë asnjëherë si mas ndryshimin e kodit zgjedhor, pavarësisht se ky i nesërmi do të jetë një diskutim, futja në rend të ditës në objekt të reformës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, duket se janë vetëm opozitarët e rinj ata të cilët kanë mundur të bindin mazhorancën qeverisëse që të ketë diskutime për ndryshim sistemi. Me ndryshimet e 2008-s Arlind që u bën mes PS-s dhe PD-s, thuhet se edhe opozitarët e rinj e vërejnë si të keqen më të madhe që ka ardhur përmes zgjedhjeve jo të lira, jo të ndershme, jo demokratike që bëhen në Shqipëri, pasi është një marrje në dorë e fuqisë nga dy partitë kryesore, duke lënë jashtë të vegjëlit. Dhe pikërisht të ndryshime, siç kanë të bëjnë edhe me afatin, me përbërjen, ku duhet kujtojmë që sot zonja Hajdari ishte planifikuar të ishte pjesë e këtij komisioni të reformës zgjedhore, por diskutimet që janë bërë mes grupit të krijuar në parlament së fundmi nga deputetët e Partisë Demokratike, ata që kanë dalë nga listat, duket se kanë detyruar atë me një shenjë ndoshta mosbesimi për të mos qenë zonja Hajdari në krye të reformës zgjedhore, por do të jetë Korab Lita, do të jetë Myslim Murizisi dhe Anti Përmeti, që duhet thënë është parë dje si një nga nismotarët e bindjes demokratike. Këto ndryshime do të diskutohen nesër, ndërkohë që po nesër në parlament do të kemi dhe një pikë të rëndësishme që është për policinë gjyqësore dhe që është pjesa e fundit e paketa e dytë e reformës në drejtësi që pritet të miratohet brenda datës 8 maj, që do të paraprit ditën e Europës 9 maj, për të pasur mundësi që Shqipëria të ketë të mbyllur këtë kapitull përpara raportit që do të publikohet në Komisionin Evropian për negociatat. Mirë, të falenderoj, ishim me kolegen Marcela Karapanço drejt për drejt nga selia e Partisë Socialiste.
Që nga momenti që shpalli krijimin e Partisë Bindja Demokratike, Astrid Patozi mori damkën e shërbyesit e Edi Ramës nga ish bashkëpunëtorët e tij në Partinë Demokratike. Disa prej ish deputetëve demokrat nuk ngurojnë të ngrenin hipotezën se Patozi shërbente Ramës që prej vitit 2013, të tjerë ndërkohë janë më të rezervuar. Mimika e Grida Dumës mund të jetë një treguesi e se çfarë mendojnë një pjesë e demokratëve për partinë e Astrid Patozit. Partinë më të re që ka krijuar zoti Astrid Patozi. Nuk kam asnjë koment. Është vendimi i tyre, por besoj që nuk ja vlen ti bësh as koment. Gjithë mirë. Ish deputeti Ervin Saljani thotë se lëvizja e Patozit nuk ishte surprizë. Sipas tij, jo vetëm Patozi, por edhe antarë të bordit të Bindjes Demokratike kanë punuar që në 2013 kundër Partisë Demokratike. Që për 2013 në fakt, një pjesë e themeluesve apo bordi apo çfarë quhen ata kanë punuar kundër që në vitin 2013 me shpresën që duke rrëzuar Berishën do t'i merrnin partinë, kanë punuar kundër Partisë Demokratike në të gjitha fushatat elektorale kur drejtimin e ka pas Basha, për inat Bashës votonin për Ramën dhe pa diskutim që për aq vota sa mund të kenë 780 vota në gjithë Shqipërinë do të jenë vota që i ikin Edi Ramës, sepse kanë qenë vota inati kundër Partisë Demokratike që shkonin për Partinë Socialiste. Ish kolegët i kujtojnë Patozit se këtë herë duhet të tregojë se sa mbështetje ka pa qenë përfaqësues i Partisë Demokratike. Në Shqipëri janë krijuar vazhdimisht parti, le të provoj veten në zgjedhje kur mund të regjistrohet si subjekt. Por ajo që dua të them është që opozita nuk mund të kultivohet as në kuvend, as jashtë kuvendit. Gjorida Tabaku nuk sheh vlerë të shtuar në skenën politike të asnjë force të re. Besoj që ka mjaftueshëm informacion, ka mjaftueshëm parti, ka mjaftueshëm ide, njerëz për ta lënë vetëm Edi Ramën atje. Kushdo tjetër që përpiqet që të mbulojë ose të kalojë situatën, unë besoj që nuk i shërben të mirës publike, duhet mendojmë për të mirën publike së pari. Ndërsa Gazmend Bardhi merr hua qëndrimin e shprehur nga kryetari Basha. Ka një qëndrim të kryetarit Basha, cilin unë e mbështes. Faleminderit. Ende pas 3 dekadash nga rënja e komunizmit, kreu i Institutit të Studimeve për Krimet e Komunizmit Agron Tufa pa ditë deputetin Spartak Brao, Sabit Brokajn, fatos tarifën dhe Arben Dukën për shpifje. Tufa thot se është kërcënuar dhe se nuk gjeti zgjidhje tjetër përveç se t'i drejtojë gjykatës. Prej më shumë se një muaj, debatet mes deputetit Spartak Brao dhe drejtorit të Institutit të Studimeve për Krimet e Komunizmit Agron Tufa kanë vërshuar në media. Debatet kanë përfshirë jo vetëm deputetin Brao, ndaj sot Tufa ka paditur 5 persona për shpifje në gjykat, si dhe një nga mediat që ka publikuar akuzat e tyre. Ne kemi bërë padin ton penale për fyrje dhe shpifje, për element të tjerë të thellë, të racizmit, ksenofobis, të linçimit publik, domethënë që janë bërë nga deputeti Spartak Brao, ish deputeti tjetër Sabit Brokaj, Shiqyri Vukaj, Sevo e Fatos Tarifa, Arben Duka, si dhe kryesisht gazetën që ka qenë Stre. Agron Tufa kërkon përmes kësaj padije vetëm dënim penal dhe asnjë dëmshpërblim. Vetëm penal. Tu gjejnë vendin të gjitha shpifjeve, fyrive, kërcënimeve, domethënë, si edhe frymës përqarëse racore të midis shoqërisë tonë, si thua për rikthimin edhe më të egër të luftës së klasave që ka qenë. Ai pranoi se prej disa ditësh nuk përballet vetëm me shpifjet. Vazhdimisht kanë pas presion në rrugë, presion halabakçe, presion nga makina në makinë, presion nëpërmes mesazheve të mëdha. Më herët Tufa i ka kërkuar kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi që t'i tërheqë vëmendje deputetit Brao për akuzat që ky i fundit e ethne emër të Tufës në sallën e kuvendit. Këtij deputeti e kanë fjalën për zotin Brao, ti tërhiqet vërejtje. Por zgjidhja e vetme duket se ka qenë depozitimi një padije në gjykat. Pala cilën unë dërgova në gjykatë dhe fitova ishte një deputet. Bëjeni edhe ju dhe nëse keni drejt do e fitoni patjetër. Nga gjykata, kreu i Institutit të Studimeve për Krimet e Komunizmit tha se beson në një drejtësi të re, ndaj dhe dorëzoi padinë në këtë institucion.
Manfred Weber, lideri i Partisë Popullore Evropiane dhe kandidati favorit për të pasuar Jean-Claude Junckerin si president i Komisionit Evropian, nuk e ka Ballkanin perëndimor në agjendën e tij. Weber publikoi të martën platformën politike ku mes prioriteteve renditet ndërprerja e bisedimeve të antarësimit me Turqinë. Edhe pse përjashtoi mundësinë e zgjerimit në udhëheqjen e tij, perspektiva europiane e Ballkanit perëndimor përmendej qartë në platformën politike të Jean-Claude Junckerit si presidenti i Komisionit Evropian, por Manfred Weber, lideri i Partisë Popullore Europiane që pritet të zëvendësoj Junckerin në këtë post, duket se nuk e ka as pak Ballkanin në agjendën e tij. Në platformën e bërë publike së fundmi, përmenden 12 pikat kryesore që do të përbëjnë edhe prioritetet e Weber. Në krye të listës është blindimi i kufive të jashtëm europian me 10.000 roje deri në 2022-shin. Kandidati i Qendrës së Djathtë zotohet gjithashtu të ndërpres bisedimet e antarësimit me Turqinë. Qëndrimin e tij sa i përket çështjes europarlamentare e shprehu edhe gjatë një interviste për Euronews të martën. Ne duam të kemi një marrëdhënie të fortë dhe të qëndrueshme me Ankaran, por mendoj se duhet të tregojmë të ndershëm dhe të pranojmë se Turqia nuk mund të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Turqia ka qenë kandidate për t'u bashkuar Unionit që prej 1999-s. Bisedimet për antarësim nisën në tetor të 2005-s, por ngecën në 2016-ën, pas atyre që Brukseli i sheh si hapa prapa sa i përket të drejtave të njerëzit, sundimit të ligjit dhe përkeqësimit të pavarësisë së gjyqësorit. Weber zotohet gjithashtu të luftoj nacionalizmin nga e majta dhe e djathta. Kim Jong-un u prit me nderime në Vladivostok, ku të njëjtën do të zhvillojë takimin e tij të parë me presidentin rus Vladimir Putin. Kremlini ndërkohë thotë se programi bërthamor do të jetë në fokus, por sipas analistëve Kim do të kërkojë mbështetjen e Putin pas dështimit të bisedimeve me Trump. Lideri koreano-verior Kim Jong-un bëriti në lindjen e largët të Rusisë për takimin e tij të parë me presidentin Vladimir Putin. Në qytetin bregdetar të Vladivostok, udhëheqësi autoritar mbërriti me tren. Në kufi ai u prit me lule dhe dhurata simbolike të tilla si buk dhe krip. Nuk munguan as nderimet ushtarake. Kremlini thot se në qendër të diskutimeve do t'jetë ai që e quan problem bërthamor i Penjanit, por sipas analistëve, Kim do të kërkojë gjithashtu mbështetjen e Putin pas dështimit të bisedimeve me Donald Trump. Në një intervistë për televizionin rus Rosia 24, ai tha: Bërrita në Rusi bashkë me ndjenjën e ngrohtë të popullit tim. Shpresoj që vizita të jetë e suksesshme dhe që gjatë bisedimeve me presidentin e respektuar Putin të flasim në mënyrë konkrete për situatën në Gadishullin korean dhe forcimin e lidhjeve dypalshe. Ndërsa media shtetërore e Koresë së Veriut nuk ka konfirmuar ende zonën dhe orën e takimit, flamujt kombëtar të dyja vendeve janë vendosur tashmë në Vladivostok. Vizita shihet si një mundësi që Korea e Veriut të tregojë se ka aleat të fuqishëm pas bisedimeve të pasuksesshme me Donald Trumpin në Hanoi më herët gjatë vitit. Është gjithashtu një mesazh se ardhmja ekonomike e Penjanit nuk varet vetëm nga SBA. Rusia ndërkaq ka shansin të tregojë se është një lojtar kyç në Gadishullin korean. Janë luajtur takimet e para të gjysmëfinaleve të Kupës së Shqipërisë. Kuksi fitoi 2-1 me Skënderbeun, golave të Reginaldos dhe Shkurtajt ju përgjigj Bregu. Me këtë rezultat ekipi i Skënderbeut ka shpresa për ndeshjen e kthimit, aty ku lufta për skuadrën finalist është plotësisht e hapur. Në Gjirokastër ndërkohë luftëtari nuk arriti të përfitonte nga faktori fush dhe barazoi pa gola me Tiranën. Pas këtij rezultati bardhëblu duhet të mendojnë për sfidën e fundjavës në kampionat me luftëtarin dhe më pas për gjysmëfinalen e kthimit në kupë. Talentet e rinj kuqezin do t'jenë në fokusin e projektit të ri të kombëtares me Edi Reja në stol. Nevil Dede, trajneri përfaqësuese së 19 vjeçarëve i cili drejton edhe ekipin U18, zbulon planin e ish teknikut të Napolit, Lazios dhe Atalantës, si edhe punën që do të vazhdojë në këtë drejtim. Që në momentin që është prezentuar të nesëm ne ka kërkuar një takim me gjithë ne trajnerët e ekipeve të moshave. Diskutimi ishte për mua që shumë pozitiv. Trajneri i Reja mbi të gjitha ishte energjik dhe çdo gjë e shifte me pozitivitet. Donte të kishte informacion të saktë dhe për moshat U21 dhe U19 që janë pak më afër.
dhe do t'i ndjekin nga afër. Por mbi gjitha duhet marrim parasysh që ai do jeti fokusuar tek puna e tij dhe do mundohet të stabilizojë mbi gjitha informacionet dhe pastaj lojtarët e talentuar do gjykoj që do i vëzhgoj. Informacioni e kishte shumë të madh. Shpresoj që ai do bëjë një punë të mirë, ndoshta fryma e bashkëpunimit do jetë shumë herë më e lartë, jo se nuk ka qenë, por me ato që ai tha, unë gjykoj që do jenë në vëzhgim shumë lojtarë. Sot luhet derbi Manchester, dueli vendimtar për fatin e titullit kampion në Premier Ligën angleze. 3 javë nga fundi, nisur edhe nga kalendari i ndeshjeve, Manchester United duket se është skuadra e vetme në letër që mund të ndalë Cityn, jo vetëm për t'i hequr titullin, por edhe për të ruajtur një vend në Champions League-ën e sezonit të ardhshëm. 3 javë nga fundi i Premier League atje ku gara për titull është më e ndezur se kur, Manchester City dhe United përplasen në derbin më vendimtar të viteve të fundit. Djajt e kuq kanë në dorë t'i heqin titullin Pep Guardiolës, me Liverpool që do të kishte gjithçka në dorë më pas, por nga ana tjetër Citizens mund t'i japin një goditje të rënd United sa i përket pjesëmarrjes në Champions vitin e ardhshëm. Kanë mbetur edhe 4 ndeshje dhe ne duhet t'i fitojmë të gjitha. Ne luajmë për titull ndërsa ata për një vend mes 4 më të mirave, ndaj do të jetë një ndeshje e luftuar. Old Trafford nuk është më i frikshëm si dikur. Nga ana tjetër për teknikun e United Ole Gunnar Solskjaer, derbi është pikërisht mundësia ideale për të harruar dështimin ndaj Everton pak ditë më parë dhe për të rifituar besimin e tifozëve. Duhet të reagojmë në derbi. Në këtë periudhë të ngjeshur të sezonit nuk mund të ndryshosh shumë veçse të përgatitesh psikologjikisht. Kemi qenë më të mirët, duam të jemi më të mirët dhe nuk është diçka e bukur të shohësh pozicionin tonë në raport me ta. Derbi Manchester luhet mbrëmjen e sotme në orën 21 në Etihad Stadium. Me këtë informacionin e kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Ju gjithashtu mund të klikoni faqen tonë të internetit a2cnn.com për zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë të mirë.